Është fjala për një ekspozit retrospektive që u hap mbrëm në ambientet e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, me konkretisht e kam fjalën për ekspozitën e Agim Qafdarbashës, që u hap në 20 vjetorin e vdekjes së këtij artisti. Dhe kjo ekspozit, rrëfimin për cilin do të ndiqni tani në vazhdim, do të qëndrojë e hapur për një muaj në ambientet e Akademisë së Shkencave të Kosovës, edhe gjithë vizitorët e interesuar mund të shkojnë atje çdo ditë pune nga ora 8 e mëngjesit deri në përfundim të orarit të punës, pra në orën 16:00. Në mbrëmjen e së premtes në mjedisit e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës u hap ekspozita retrospektive skulptorit Agim Qafdarbasha. Kjo ekspozit lidhet me 20 vjetorin e vdekjes së skulptorit. Ekspozita e kuruar nga akademiku Eqrem Basha në bashkëpunim me familjen e skulptorit të ndjerë, si dhe Fondacionin Agim Qafdarbasha, paraqet një diagonale të krijimtarisë së tij në periudha të vështira të ekzistencës tonë dhe në kushtet e rënda shëndetësore të autorit, i cili përkundër vështirësive arriti të krijojë një opus që konsiderohet se është në themelet e artit modern figurativ shqiptar. Akademiku Basha tregoi se ashtu siç ishte jeta e artistit të ndjerë me shumë përpjekje dhe vështirësi, edhe krijimtaria e tij doli të jetë me probleme, me humbje dhe zhdukje të punimeve. Ai po ashtu tregoi se është bërë një aranzhim dhe prezantimi pothuajse të gjithë krijimtarisë së Agim Qafdarbashës. Jemi përpjekur që të paraqesim veprat nga të gjitha fazat e krijimtarisë së tij. Pse si nuk është e lehtë sepse ashtu si qishtë edhe jeta e ti me shumë përpjekje dhe vështirësi, edhe krijimtaria e ti doli tjetë me probleme, sidomos me humbje dhe zhdukje në veçanti ajo që ti ndodhi atë lesë ti në vitin 2004. Një pjesë e krijimtarisë ti është e djegur, një pjesë që tashmë është në atë lenë e hapur është jo mobile, është e vështirë për të bartur në këtë, por unë mendoj se mendimin e skulptorit dhe studentit të tij, Ismet Januzi dhe të biri që është gjithashtu skulptor Guri Qafdarbasha, ne kemi arritur të bëjmë një aranzhim dhe një prezantim në të cilën paraqitet pothuaj e gjithë krijimtaria e tij në faza të ndryshme. Agim Qafdarbasha është në themelet e artit pamor modern shqiptar, është një nga autoritetet më të veçanta dhe përpjekja jonë që në 20 vjetorin e vdekjes dhe 75 vjetorin të lindjes, sepse si vjet njëkohësisht është edhe i përvjetori lindjes së tij, të bëjmë, të rikthejmë dhe mendjen të ky autor që i bën nder kulturës dhe traditës tonë. Bashkëshorti Agim Qafdarbashës, Sebahat Qafdarbasha, zgjodhi që të flasë më shumë për krijimtarinë e bashkëshortit. Ajo tregoi se edhe pse kanë muzeun dhe ekspozitën e tij të përhershme, kjo ekspozitë do thotë shumë për të, nga se është një mënyrë më e mirë që krijimtarinë e bashkëshortit të saj ta shohë një publik më i gjerë. Sonte bo hapje e ekspozitës Agimit, me rastin e 20 vjetorit të ndrimit jetë, them kështë. Ka qenë antari kësaj akademie, më vjenë mirë që antarët e akademis kanë organizu në kujtim të ti ekspozitën. Këtu është një numër i madh i punimeve tia, mirë po nuk është i gjithë fondi. Kjo ekspozit për mu do të fletë shumë, edhe pse na e kem muzeum, ekspozitën për hershme e kem atje, mirë po një satisfakcion për mu që ka 20 vite publiku nuk ka pas rast kështu drejt për së drejti mi pa, e sidomos gjeneratat e reja. E pashë sonte reagimin e trive, e dhash zoti për një muj ka me pas shumë tri me pa qëka është krimtaria. Do thotë se për Agimin së kom që ju flasë unë njifet, dihet. Profesori i fotografisë Afrim Spahiu, që ishte mik i artistit të ndjerë,
ta se ndjehet në fat që kanë tarë një pjesë të jetës me skulptorin Qafdar Basha. Këtë ekspozitë spahuet cilësoj si zemrën e krijimtarisë së Qafdar Bashës, një reflektim shpirtëror dhe emocional i gjithë asaj bukurie e arti që Qafdar Basha i kanë gjeshur në mënyrën më të bukur të mundshme të trajtimit skulptor. Fatlumësisht, unë jam njëri nga ata që kam darë një pjesë të madhe të jetës me të ndjerin artistin e madhë të skulpturës mbarë shqiptare, Agimin, dhe në tërsi e njoh atë opus të krijimtarisë tij, njëkohësisht gjithmonë gëzohem, krenohem që ai opus po merr dritë edhe po merr jetë edhe në forma si ky eveniment që është sonte. Ndoshta në një pjesë, të them kështu, më të vogël të prezantimit, por në thelb, në esencë, është zemra e krijimtarisë të Agim Qafdar Bashës, është reflektimi shpirtëror dhe, të them, emocional i gjithë asaj bukurie të artit që ai e ka mbështjellë në ato, të them, struktura dhe forma të materialeve që i ka ngjeshur në mënyrën më të bukur të mundshme të trajtimit skulptoror. Unë vetëm mund të përgëzoj aktivitetin, familjen, edhe të gjithë dashamirët e artit pamor, që na është mundësuar të kemi një mbrëmje të këtillë dhe të kujtojmë me nder, me, të them, kënaqësi dhe frymëmarrje të thellë gjithë atë reflektim që Agimi na ka ofruar. Unë ndjehem shumë krenar që një pjesë të madhe, domethënë të asaj jete që kalova, që sonte më ktheu me emocione, por njëkohësisht edhe tash bëm më i madh kur e ndjej këtë frymë këtu brenda. Uroj që në vazhdimsi këta vepra të kenë një jetë më të gjatë, që këta vepra të marrin frymë edhe në dimensione të tjera të prezentimit në mbarë, të them, jo vetëm Kosovën, por mbarë Ruzullin të Kosovë. Sekretarja Akademisë Lendita Juniku Pula tregoi se kjo ekspozitë është një ngjarje e rëndësishme për Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, por edhe për artin dhe kulturën në Kosovë. Kjo ekspozitë mendoj që është një ngjarje e rëndësishme për Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, por mendoj edhe për artin dhe kulturën në Kosovë. Siç po e shihni sonte është një mbrëmje e bukur. Kishim shumë mysafirë që na nderuan me prezencën e tyre. Për ekspozitën nuk kam çfarë t'ju them. Agim Qafdar Basha është personi ka qenë personi veçantë. Për të flet vepra e tij, flasin njerëzit të cilët e dinë më mirë ta vlerësojnë punën e tij dhe besoj që këto sonte vetëm u than nga ata që e hapën këtë ekspozitë. Ekspozita të qëndrojë e hapur për një muaj, të interesuarit mund të vizitojnë çdo ditë punën nga ora 8 deri në 16:00.